Opinion nga Blendi Fevziu. Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, po shihemi edhe sot ashtu sikur se anoncuam dje në këtë debat mbi politikat kulturore të partive politike që po konkurrojnë për zgjedhjet e 3 Korrikut. Pra jemi, sikur se thash, në fundin e javës 3 të këtij edicioni special të emisionit Opinion, ku shihemi çdo mbrëmje në orën 22 në ballafaqimin ose në ballafaqimet e temave kryesore të politikës shqiptare të partive që konkurrojnë për këto zgjedhje. Natyrisht ballafaqimet nuk janë shumë të lehta, aq më tepër që fushata elektorale ka tensionuar situatën midis forcave konkurrente. Gjithsesi shpresojmë që debati i sotëm mbi politikat kulturore të jetë më i qetë, edhe për faktin se vazhdimisht kultura është gjithmonë e qetë ose më pak problematike qoftë në tryezat qeveritare ose ato të opozitës. Por për debatuar mbi këtë temë, pra sikur se thash mbi politikat kulturore dhe vizionet e partive kryesore për të, kam dëftuar ministrin e kulturës, Blendi Klosi, përfaqësuesi i Partisë Socialiste dhe kandidati i kësaj partie në rrethin e Fierit. Mirëmbrëma zoti Klosi. Zoti Preç Zogaj, gjithashtu deputeti i Partisë Demokratike dhe kandidati i kësaj partie në rrethin e Lezhës. Mirëmbrëma zoti Zogaj. Zoti Neritan Ceka, kryetari i Partisë Aleanca Demokratike, gjithashtu një nga figurat e njohura të politikës shqiptare. Mirëmbrëma zoti Ceka. Mirëmbrëma. Dhe pa duar trokiti. Dhe zotin Agron Tufa, një nga përfaqësuesit e Komitetit të Orientimit Politikave të Partisë Demokratike. Mirëmbrëma zoti. Mirëmbrëma. Do i lutesha publikut ashtu sikur se thash dhe pa filluar ky emision që të mos shkëpusin vëmendjen e debatuesve në sallë me duar trokite dhe sikur se thash mos duar trokisni shumë sidomos në momente replikash sepse e ndërprisni sherrin në studio. Pra po rikthehem tani tek problemet e politikave kulturore, ndryshe nga herët e tjera, nuk po pyes përfaqësuesin e mazhorancës se cilat kanë qenë arritjet e viteve 2001-2005, por po kaloj fjalën opozitës duke shpresuar që ky debat do fillojë të jetë më konkret. Zoti Zogaj, si gjykoni ju vitin 2001-2005 në kulturën shqiptare? Vitet. Tani, kultura shqiptare për mendimin ton në këtë periudhë ka qenë viktima Ministria e Kulturës në thelb dhe për rrjedhjem dhe kultura, viktima më e madhe dhe më e dhimbshme e krizës mosqeverisjes së Partisë Socialiste, e krizave të njëpasnjëshme që ka përjetuar mazhoranca socialiste, duke krijuar disa qeveri njëra pas tjetrës, dhe për rrjedhjem duke ndruar shpesh ministrat e kulturës, të cilët në përgjithësi me gjithë vlerat që kanë patur dhe mund të kenë në fushat përkatëse, janë përzgjedhur për të rregulluar raportet politike brenda mazhorancës, por jo në funksion të vetë objektivave që ka kultura kombëtare e një vendi. Besoj se mund të përmendim dhe disa emra, zonja Uruqi, zonja Tato, zoti Tato, Rama, përsëri Dade, pastaj zoti Klosi. Pra në këto kushte mendoj se as që mund të bëhet fjalë për ndonjë politikë kulturore në kuptimin e mirëfillt fjalës. Ka pas disa përpjekje sporadike dhe në disa prioritete, unë kam konsultuar këto ditë edhe faqen e internetit të Ministrisë Kulturës, por pikërisht për arsyeën që përmenda pak më sipër, as që mund të flitet për politikë kulturore. Bile mund të flitet, nëse do flasim për politikë kulturore, mund të flasim për politikën e mospasjes së një politike kulturore, gjë që është reflektuar pastaj edhe në një bilanc për cilën me tonë të qeta, si që nga bërë thirrja në fillim të emisionit, ne do flasim për të vërtetat... Unë ju bëj thirrje, për ju e dini vetë si flisni. Vërtetat gjithësi do të themi. Dua të them që ministrat e kulturës mendoj që as në ëndër nofta nuk e kanë menduar se do bëheshin ministra kulture, por janë thirrur për të rregulluar raporte politike. Pra, kjo është vrejtje për zotin Klosi? Nuk është vrejtje, kjo është një realitet. Është një realitet politik, domethënë, nuk është thjesht çështje vrejtje. Kjo është një mazhorancë që ka përjetuar më shumë se asnjëherë tjetër këto 4 vjet krizën e brendshme të mosqeverisjes dhe pasojë e kësaj krize ka qenë edhe kjo situatë e krijuar në kulturë ku ministrat janë përzgjedhur, domethënë, për të rregulluar raporte ose për të mbyllur gojen. Siç themi ne zakonisht që i mbyllim gojen dikujt me ndonjë nder, për Ministrinë e Kulturës më themi që u është mbyllur goja me Ministri Kulturës. Kjo ka ndodhur për fat keq dhe ky është një realitet në dritën e diellit, nuk është se unë po e shpjeg tani. Zoti Klosi, a jeni dakord me
vëzhgimin e zotit Zogaj që këto vite vetëm e politikë kulturore ka qenë mungesa e një politike kulturore? Mendoj që emisionin mos ta ngrem mbi ato çfarë ne i themi bashkëbiseduesit, po do ta filloja pak më parë që te momenti i pyetjes suaj. Mendoj që pyetja nuk qëndron, nëse ne jemi ardhur këtu për të bërë vlerësimin e se si ka punuar Ministria e Kulturës në 4 vjet, në 8 vjet apo në 1 vit e gjysmë që janë ministër, mund ta devijonim mos ta bënim në një moment tjetër. Meqense këtu kemi ardhur për të parë mënyrën se si dy forcat tona kanë qeverisur këtë ministri dhe nëpërmjet kësaj ministrie gjithë sistemin e kulturës në vend, atëherë unë jam shumë dakord dhe për këtë nuk mund të ketë fare krahasim për mënyrën se si Partisë Socialiste në këto 8 vjet ka qeverisur këtë ministri dhe gjithë sistemin e kulturës dhe mënyrën se si përfaqësues të Partisë Demokratike brenda këtij koalicioni qeverisës tashmë, por dhe figura të tjera që kanë dalë nga kjo ministri, kanë drejtuar ministrinë. Për këtë unë jam shumë i gatshëm që të diskutojmë dhe të vazhdojmë për sa i përket diskutimit. Për sa i përket problemeve të Ministrisë Kulturës dhe të emërimit të zotit Zogaj, pra nuk doja ta devijoja diskutimin nga ky momenti i emërimeve, do të thëjë që jo vetëm për Shqipërinë, po për gjithë rajonin, analizat të hollësishme vjen re shumë lëvizje në Ministrinë e Kulturës. Kjo për shumë arsye, duke qenë se kultura nuk është një nga politikat tradicionale, apo mënyra se si qeveriset një institucion kulturor nuk është një nga politikat tradicionale të një shteti, por është shumë herë më tepër një gjë që ka lidhje me shumë faktorë. Dhe për Shqipërinë është një nga vendet me vërtetë shumë e vërteta që thotë zoti Zogaj, në 15 vjet tranzicion është një nga vendet e lindjes, të cilat ka kaluar më shumë ministra kultura. Dhe ju siguroj që numri i ministrave të kulturës që ka qenë në kohën kur ka qeverisur Partia Demokratike, me vlerat ose jo të tyre, për këtë hajde ta diskutojmë, është më i madh se sa numri i ministrave të kulturës që qeverisin në kohën e Partisë Socialiste. Por unë jam në mënyrë kategorike kundër asaj çfarë tha zoti Zogaj, që personalitetet që kanë drejtuar kulturën shqiptare, fustu dhe ato të Partisë Demokratike, nuk janë personalitetet të cilat të lëjnë mangësi në krahasim me ministrat e tjerë të qeverisë shqiptare. Ky është një moment që megjithmonë lë për dëshiruar dhe ka vend për diskutim. Në fakt, unë doja të pyesja për zhvillimet në këto 4 vite, po zoti Tufa, kishte diçka? Unë desha t'ja filloj së pari me një mirë kuptim për të gjithë krijuesit shqiptar, të gjitha sferave dhe zhanreve dhe ata lexues të palodhur që ja shtojnë vlerën reale librit. Unë vetë jam një ndër njerëzit që merret aktivisht me... Se po flasim për kulturën përgjithësi, jo vetëm për letërsinë, po. Blendi e kam shumë të qartë. Ne po flasim direkt për kulturën si institucion i cili ndërton politika kulturore. Së pari kjo duhet të mos keqkuptohej nga asnjëra palë politike që e ka qeverisur këtë institucion. Dhe që kultura të mbetej si trashëgimi e këtij populli, e kësaj kulture që përbën identitetin. Dhe nëse e shkurtojmë akoma më shumë atë mendim që kisha unë të drejtim, është që shtetet, pushtetet politike janë në një koncept thujse pozitiv nomad, vinë, ikin, ndrohen, ndërgëmbehen, kurse kontributi për kulturën është ai që ngelet, është pronë e përjetshme e kësaj kulture. Parë nga ky moment unë kam parë që kultura ka qenë në një masë më të madhe nga politika, ka qenë lënë në dorën e fundit, ka qenë parë si një kosh plehrash, ashtu siç e theksoi dhe Preçi më përpara. Nëse dhe ju një përfaqësues ka një lart i kulturës apo një person që bën politika për kulturën, e komentonin në gjithë historinë në koshën e plerave, tani mos ma fragmentarizoni mendimin sepse unë do dal diku. Ju lutem shumë. Nëse tani ato flasim për prioritetet dhe si ka çfarë kush kanë qenë prioritetet. Ja t'ju vetëm të përqendrohemi në temë. Pikërisht unë këtë do them që ashtu sikur se shihet edhe në shumicën e gazetave faqa kulturore si diçka fare dorës së fundit dhe kultura ashtu është parë. Duke nisur që nga buxheti i kësaj ministrie që gjatë viteve 2001-2005 ka qenë më qesharak se kurrë më parë. Është bërë tashmë traditë që këto poste shpërndahen për të kënaq egot e dikujt që nuk arrin dot të vëzon vende qendrore në ministritë e tjera dhe siç kam një informacion të sigurt, 4 ministrat e fundit të kësaj ministrie më përpara kanë plotësuar fletë kërkesën për ministra Rendi dhe kanë përfunduar ministra Kulture.
Duke filluar edhe nga mos transparenca e plot që pasqyrohet në qeverinë aktuale, ku ministri është zoti Klosi, ku hermetizimi e informacionit që ka një traditë shumë të hershme, duket qysh në mungesën e informacioneve, nuk merr dot informacion nga një ministri. Nuk gjen dot një sajt ku të orientohesh. Gjitha gjërat bëhen fshehtas, prapaperdëve. Të gjitha përgjithësi për problemet e mëdha të politikave kulturore, mos zbresim detaje. Për problemet e mëdha unë nuk di ku t'ja zësh është zi, që me trashëgimin kulturore. Po pra, këtu më tash më futu. Po. Është ka ta ndisur që ne rrezikohemi të fshim shenjat e identitetit kombëtar, asnjë gjë nuk po mbetet tamam. Po. Zoti Fevziu, më fal para se ta marr. Fjalën zotit Ceka. Më mirë ta marr dhe unë se s'do. Po të vazhdojmë kështu s'do mbarojmë. Unë do të them që ne nuk kemi ardhur të bëjmë analizën e Ministrisë Kulturës. Ne jemi politikanë. Jo, unë e konsideroj tani do më lejoni dhe mua të mbaroj sepse ju besoj jeni ministrin hije i kulturës i Partisë Demokratike, me sa kuptoj unë. Faleminderit, po mu nuk më bën dera, ju më sa atribute tjera më përpara. Unë duhet ju them që në qoftë se flasim për politika, nuk duhet flasim për ministrinë. Ministria është një menaxhues i caktuar një pjesë të kulturës. Kurse politika i bën ministria. Atëherë vazhdoni. Na ma jepni mua leksionin edhe pastaj vazhdojmë. Zotri ju më ndërpret, ndërkohë që unë po flisja. Vazhdoni. Po mua ma dha fjalën zoti Blendi, vazhdoni. E shoh që keni gjithmonë mendimet fragmentarizuara. A mund na i lidhni pak një çik, po ti dhe mundur dhe pastaj të vazhdojmë, urdhëroni. Lutem, sa më përmbledhas ato që ju quani probleme. Atëherë unë do të pres kohën që mos ketë fragmentarizim dhe të keni pamjen e plotë. Ju lutem. Dakor. Zoti Zogaj. Jo, s'ka mbaruar unë, besoj që ne do flasim për politika. Pra, ministria është një gjë tjetër, kurse politikat janë gjë tjetër. Natyrisht që ministria bën sa politika. Por, kultura është një sferë e aktivitetit kombëtar që shumë më e gjerë se sa ajo që bën një ministri. Dhe gabimi më i madh që do bënim sot do ishte nëse do të përpiqeshim ta fusnim gjithë kulturën, gjithë ato që bëhet për kulturën në sferën e ministrisë. Kjo që bëjmë ne sot, ose veçanërisht klani, nuk ka të bëjë fare me Ministrinë e Kulturës. Megjithatë unë mendoj që klani ka një kontribut dhe bën aktivitete të tilla kulturore edhe me media tjetër shqiptare që janë shumë më të mëdha se sa edhe menaxhon fonde shumë më të mëdha se sa menaxhon Ministria e Kulturës. Pra ne do të themi që kultura në këto 8 vjet është kontrolluar nga qeveria, ka qenë në tutelën e Ministrisë së Kulturës dhe kjo do ishte zgjidhja më e keqe, apo ka pasur një përpjekje për një reformë. Pra, për ta nxjerrë kulturën jashtë komandës politike që ka stimuluar gjithë faktorët. Pra, unë mendoj që në këtë drejtim, në këto 8 vjet është bërë një reformë e vërtetë. Pra, kultura nuk menaxhohet më nga Ministria e Kulturës. Ministria e Kulturës menaxhon pjesë të kulturës tradicionale, trashëgiminë kulturore, operan, teatrin, biblioteka dhe këtë lloj institucionesh, duke përfshirë ndoshta edhe një pjesë sportit, dhe gjithë pjesa e kulturës është bërë pjesë e zhvillimit përgjithshëm të shoqërisë shqiptare. Pra një pjesë e saj menaxhohet nga institucione që s'kan të bëjnë me shtetin, nga media, menaxhohet nga NGO, menaxhohet nga krijues që më tepër janë të lidhur me tregun se sa janë të lidhur me shtetin, dhe po të ishte me të vërtetë që kultura shqiptare do varesh nga fondet e Ministrisë së Kulturës, kjo çështje ishte mbyllur me kohë. Unë mendoj që nëse ka një reformë thelbësore është pikërisht që kultura nuk është më monopol i një ministrie dhe as monopol i një qeverie dhe as monopol i një partie të caktuar. Këtë e konsideroj si reformë që është iniciuar nga Edi Rama dhe është vazhduar pavarësisht se kush ministër ka qenë. Vetëm një pyetje kisha, vetëm një pyetje. Zoti Fevziu, atëherë pse që kemi mbledh këtu atëherë kur s'ken ka fare. Ajo varet se pse keni ardhur ju. Zoti Fevziu, për na kanë thirrë kemi ardhur ju, thoni mendimin tuaj. Për arsye tjetër që zoti Ceka e nga keni ardhur ju. Unë jam shumë dakord me këtë koncept dhe këtë doja të shprehësh edhe në ndërhyrjen time të parë që do të bëjmë krahasime ndërmjet mënyrës se është qeverisur, apo do të flasim për politikat kulturore. Dhe nëse bëhet fjalë, dhe meqense unë jam ministri i kulturës në këtë moment, politikat kulturore kam ardhur si ish ministër rendi apo si do të bëhem ministër rendi, do të thotë kush ka qenë prioritetet në 4 vitet e fundit për sa i përket Ministrisë së Kulturës dhe Shporteve të shtetit shqiptar.
Këto kanë qenë... Prit se do t'ju pyes për këtë. Kishte zoti Zogaj diçka nisur nga kjo cekë, do t'ju pyes pastaj për Ju prioritet. bot pyetjen këtu, domethënë çfarë vlerësimi kemi ne për politika kulturore. Në vlerësimin ton ju s'keni politika kulturore. Nëse keni, thojeni gjatë emisionit. Politikat kulturore i bën Ministria e Kulturës si institucion i mazhorancës. Natyrisht që... Lidhje me ato që tha zoti Ceka, ato janë ndryshimi që kanë filluar që 91-shin. Domethënë shtëpitë e para botuese private i kam licencuar unë si ministri i kulturës, qeverinë e stabilitetit. Privatizimet e para në kulturë kanë nisur që në atë kohë. Pra që në vitin 1991 ka një realitet kulturor që zhvillohet në sektorin privat, ka nisma private, ka media të cilat gjithashtu ndërtojnë disa politikat tyre kulturore, por ne kemi një buxhet që parlamenti miraton për kulturën dhe ne jemi ftuar këtu që diskutojmë si kandidat për deputet, si zyrtar të sotëm ose të ardhmen në lidhje me politikat kulturore që burojnë nga parlamenti dhe nga mazhoranca, apo jo? Kështu që kjo s'ka lidhje fare as me Edi Ramën, as me Kërken, në realiteti i kulturës në Shqipëri në kuptimin që thuhet këtu ka ndryshuar që me vendosjen e pluralizmit dhe me daljen nga centralizimi i tipit vjetër komunist. Kurse për politika, domethënë, gjatë debatit mund të ilustroni, nuk jam kundër. Na ilustroni, na i thoni politikat, na thoni dhe rezultatet, po ju dëgjojmë me politikave që janë ndjekur në Ministrinë e Kulturës, i kemi edhe këtu, ja ku i kemi, po i ndjekim politikat cilat janë... Mos ngatro politikat me prioritetet, domethënë për të bërë marrëveshjen e fjalës. Prioritetet që Ministria e Kulturës ka ndjekur në këto 4 vjet, politikat cilat janë shumë publike, shumë transparente, nuk e di zotrinë se ku në pjesë internetit kanë kërkuar, Ministria ka jo më një sajt të sajnë publik, por ka një portal informatik, ku ka informacione për shumë institucione, besoj që nuk e kanë gjetur do të informacion dhe prandaj gjatet pa përgatitur. Sepse duhet ta gjejmë si fjalë kryq. Dakor. Duhet ta gjejmë si fjalë kryqet e ne. Dhe ky është një moment i cili nuk Po, unë kam backgroundin si elektronik dhe mund të bëj edhe kurse kompjuteri, zotrinve, por problemi është që është më mirë që ta gjejmë. Është më mirë që të ngelemi tek politikat e kulturës. Ti s'dej herë përgjigje për faktin që jeni bërë ministra kulture. Po, për faktin që jam bërë ministër kulture, unë jam bërë ministër kulture, ashtu siç ju keni qenë ministër në qeverinë shqiptare. Në këtë qeveri të mazhorancës në këto 4 vjet me gjithë lëvizjet e saj. Kemë për elektronikë do ta tregosh tani që... Po, përpiqesh shpjegoj edhe faktin dhe nuk e thash. Faktin që ka mbaruar... Jo, tek politikat, po. Për sa i përket politikave në këto 4 vjet. Ka qenë politika të orientuara në masterizim të artit dhe kulturës, cilësi dhe reform për artin dhe kulturën në vendin tonë, trashëgiminë kulturore, mbrojtja e trashëgimisë kulturore dhe reintegrim i gjithë objekteve të trashëgimisë kulturore në komunitet, për cilat hajde diskutojmë me prioritetet dhe mënyrën se si këto angazhime janë zhvilluar, rritja e vlerave të kulturës shqiptare në rajon dhe marrëdhëniet shumë të mira që ne kemi krijuar në gjithë rajonin për sa i përket pasqyrimit të politikave kulturore, si dhe një nga momentet shumë të rëndësishme për cilat unë mendoj se kam qenë dhe jam krenar për mënyrën se si ka qeverisur Partisë Socialiste në Ministrinë e Kulturës, ka qenë plotësimi i gjithë vakumit ligjor. Mos harrojmë që vetëm në vitin e fundit ne kemi hartuar 4 ligje shumë të rëndësishme për sa i përket politikave kulturore, që në fundit është detyra funksionale dhe e parë e institucionet të Ministrisë së Kulturës, pasi ashtu tha profesor Ceka, artin në bëjnë artistët, ne përpiqemi ta mbështesim dhe të shtojmë menaxhimin në to. Për sa i përket krahasimit që mund të bëjmë dhe fare mirë kam sjellë dhe paraqitje grafike të kësaj gjë, pasi është shumë e thjeshtë që nëpërmjet grafikëve të kuptohet qartë mënyra shumë e ndryshme se si e gjetëm ndihmesën që Ministria e Kulturës i jep kulturës dhe atyre të cilët prodhojnë art dhe kulturë në vendin tonë. Dhe asaj çfarë kemi bërë ne, grafikët janë flasin qartë, fakti që unë mund t'i demonstroj janë për gjitha fushat ku ne punojmë, ndryshimi është maksimal. Për sa i përket masivizimit shumë të madh, me ndryshimin me ato çfarë gjetëm në 97-ën dhe progresi shumë në rritje që ka bërë në 8 vjetët që ne kemi qeverisur këtë ministri. Për sa i përket fondeve, për sa i përket asaj çfarë Partia Demokratike ka bërë gjatë kohës që ajo ka qenë në qeverisje. Nuk ka asgjë më shumë, asgjë më pak, vetëm kioskizim të institucioneve kulturore, mbylljet aty institucione dhe kalimet e tyre në bingo, nuk ka asgjë më shumë se sa transformimi i gjithë kinemave që qytetet tona kanë pasur në bingo masive,
nuk ka asgjë më shumë se sa reduktim deri në nivelin 0 të mbështetjes financiare për aktivitetet që institucionet kanë krijuar, nuk ka asgjë më shumë se politizim të tyre dhe asgjë për sa i përket politika kulturore, dhe çdo gjë në ato kohë ka qenë çfarëdo mund të quhet vetëm mbështetje për sa i përket kulturës nuk është. Për sa i përket mbështetjes financiare që ne kemi dhënë, rritet janë në mënyrë progresive. Nuk mund bëhet fjalë fare për krahasim. Dhe kjo është mënyra shumë e ndryshme se si ne e qeverisim kulturën. Në vitin 97 janë mbështetur nga Ministria vetëm 22 projekte. Ta thanë që kemi politika kulturore dhe ne po i dëgjojmë me vëmendje të tregojnë, nëse këta politikë kulturore konsiderojnë se çka bërë Partia Demokratike në vitet 92-96, për cilën është votuar, qëse politikë kulturore, nuk quani ligjin për drejtën e drejtën e autorit, ligjin për trashëgiminë kulturore. Ne po shkojmë drejt zgjedhjeve të 3 Korrikut. Dhe në zgjedhjet e 3 Korrikut, nëse duam vendosim transparencë me publikun, jo për vetëm për kulturën, edhe për gjitha fushat, shkojmë për diskutuar për këtë mandat 4 vjeçar. Për sa i përket mënyrës se si ka qeverisur kulturë Partia Demokratike, mund të themi ka pas disa personalitete kulturës në krye të institucionit. Por është një histori e mbyllur në zgjedhje apo jo? Jeni 8 vjet pushtet. Ju lutem na tregoni se thatë që kemi politika. Deri tani ke përmendur që kemi masivizuar. Do të thënë, masivizimi është një koncept, nuk është një koncept kulturor. Ta dish nga unë, do të thënë. Kultura masive ka vlerën e vet, po tu është një minutë. Atë se ju e përkëtoni. Nëse do të na tregoni, se mbase si dim ne, na tregoni nëse keni. Unë thash që ju keni bërë disa përpjekje për disa prioritete, por që janë rutinë në mënyrë se si tradicionalisht e majta shqiptare ka administruar kulturën. Merr një fond nga buxheti i shtetit, i cili nuk rritet në përqindje, por rritet sepse rritet vetë buxheti, e administron atë, shpërndan domethënë pak nga gjitha, vetë ministria për fat keq ka pamjen e një fondacioni më shumë se sa të një ministrie, sepse zoti Ceka tha pak më parë dhe që ka ndodhur një ndryshim i madh sepse ka ikur, si thuash, kultura nga institucioni, është shpërndar gjithandej. Kjo është një e vërtet e sistemit, nuk është një e vërtet e politikës kulturore, është një e vërtet e pluralizmit apo jo, e lirive artistike, të cilat zhvillohen pavarësisht nga ne që jemi këtu. Por kur vim tek politikat, atëherë nëse ju tërë fondin që merrni e administroni, domethënë, në mënyrë të centralizuar, sepse nëse ju flisi për reformë dhe keni bërë ligjin dhe se keni zbatuar akoma, dhe është i vetmi ligj, nofta nga ligjet e radhës, ligji për teatrin për shembull, ligj që nuk zbatohet. Është kështu apo s'është? Ju vetë keni mbledhur artistët, i keni premtuar që vetë fundit, e keni miratuar me nxitim, e keni miratuar atë ligj në sfondin e një proteste të madhe artistësh. Deputetet e partisë tuaj kanë cituar dhe Napoleonin, etj, duhet me urgjencë po digjet teatri. Ka 7 vjet që ligji edhe nuk është implementuar. Domethënë, mbani ju përgjegjësi për faktin që një ligj që miraton parlamenti nuk zbatohet apo jo. Dhe bisedojmë për këto 4 vjet. Është shumë e drejtë ajo mënyra se si ju argumentoni, për sa i përket mënyrës se si ju përpiqeni të bëni politikë. Por nuk mendoj se për ju nuk janë politika kulturore. Ligjet cilat ministria ka aprovuar apo miratuar në parlament dhe implementimin tyre i plot. Bëhet fjalë këtu për ligjin për trashëgiminë kulturore, do të lutem profesor Ceka që të flasë shumë herë më tepër për të se sa unë, ligji për mbrojtjen e drejtës së autorit, ligji për librin, ligji për muzeumit dhe ligji për teatrin, i cili megjithmonë ka pasur probleme, ka pas probleme në si ligj kur u miratua, por ka qenë ligj i cili ka hapur shumë hapësira për sa i përket teatrit shqiptar. Po ashtu, për sa i përket politikave që ministria ka ndjekur dhe meqenëse ju e përmend disa herë dhe zotria përpara e përmendi problemet e transparencës apo mënyrës se si ministria i menaxhon fondet, unë do doja të thoya që mënyra është më së transparente dhe çdo gjë është e publikuar. Për sa i përket sidomos periudhës kur unë kam administruar Ministrinë e Kulturës, mendoj që transparenca është maksimale. Është maksimale kjo transparencë sepse vazhdoj të them që ministria në asnjë rast nuk ka qenë pjesë e vlerësimit të vet aktivitetit. Ministria ka qenë pjesë e ndarjes së mbështetjes për sa i përket aktivitetet dhe propozime. Ministria ka qenë iniciatore dhe nuk mendoj që asnjë nga zotrinë këtu nuk pranon që është politikë e mirëfillt kulturore, mbështetja për aktivitetin e krijuesve të rinj, qoftë regjisorëve të rinj, projektin për mbështetjen e shkrimtarëve të rinj, projektet për mbështetjen masive që i kemi dhënë
aktivitetet cilat kanë prodhuar politikë. Në projektet e ministrisë, asnjë nga projektet nuk ka qenë projekt i cili ka qenë projekt pa përmbajtje të fortë politikore në të. Dhe për sa i përket mënyrës se si janë shpërndarë ato, ju siguroj që për këtë janë çdo gjë është e hapur, për çdo gjë është e kontrollueshme, për këtë çdo gjë është në faqen e ministrisë në internet dhe për çdo gjë ka vendosur një këshill artistik, këshilli i cili unë e kam ndërtuar, megjithëse ju keni pas personalitete në drejtim të institucionet të Ministrisë Kulturës, është për herë të parë në momentin kur kam vajt ministër kam krijuar këtë këshill artistik i cili mban përgjegjësi për sa i përket projekte artistike. Po ashtu, për sa i përket mënyrës të vlerësimit. Në gjithë aktivitetet që ministria ka dhënë mbështetje, në asnjë rast, ministria, unë si ministër nuk kam qenë pjesë e vlerësimit të tij. Ne jemi përpjekur që në gjitha këto aktivitete ne gjejmë personalitetet fushës, personalitetet cilët kanë vlerësuar dhe ju zotë Tufa në një rast për sa i përket vlerësimit, dhe ju keni qenë marrësi të çmimeve disa herë nga Ministria e Kulturës dhe duke qenë përfituesi i saj, duke qenë një nga personat cilët janë vlerësuar në mënyrë transparente, unë nuk mendoj që dhe në rastin tuaj ka pasur vlerësim negativ për sa i përket vlerësimit të veprës tuaj artistike. Kjo është mënyra e re, shumë interesante për sa i përket mënyrës së menaxhimit të fondeve publike që Ministria ka sjellë. Për sa i përket pjesës tjetër, ndarjes buxhetit, Ministria buxhetin e ka progresiv, nga 0,6% që ka qenë në vitin 1997, jemi në 2,2% në vitin 2004, pra 2005, dhe për sa i përket Ministria nuk ka, të gjitha investimet e saj ka në mënyrë krejt të decentralizuar. Kjo është ndryshme, zotëri. Kjo është ndryshme sepse Ministria nuk ka punuar që të bëjë investimet saj apo politika që Ministria e bë. Fondet janë direkt menaxhuar nga institucionet shtetërore, është punuar fare mirë për të krijuar hapësira dhe investimet të reja për sa i përket hapësirave kulturore. Mos harrojmë se kemi gjetur një sistem kulturor pas një hapësirë boshe. Nuk e lëshon edhe. Dhe kinemat e qytetit, nuk kemi gjetur asnjë qytet me kinema kur kemi marrë qeverisë. Bëjmë një debat, sepse bëjmë një debat, unë them bëjmë një debat problematik. Është e vërtet që Ministria e Kulturës, sidomos 2 vitet e fundit, ka finalizuar disa projekt ligje, të cilat kanë nisur me kohë, por që kanë ardhur në parlament dhe janë miratuar edhe nga ne. Kjo është politika, apo? Po, patjetër, një minutë. Një pjesë e ligjeve, ligji për drejtën e autorit është përgatitur në esencën e vetë që në vitin 1991-92, kanë lindur nevoja për ta amenduar, janë bërë amendime, është bërë një ligj për sportin, për kinematografin, në komisionit për kasë kemi punuar bashkarisht, por cili është problemi tani? Që të themi tamam. E para ne kemi një problem shumë të madh në fushën e kulturës, sepse ligjet të cilët i adoptojmë në thelb nga përvoja e vendeve perëndimore nuk zbatohen. Dhe shembulli më tipik, do të më lejosh tani të thënë, shembulli më tipik është shembulli i ligjit për teatrin, i cili siç e thash është miratuar në sfondën e një zhurmë dhe një nxitimi shumë të madh në vitin 2000 dhe sot nuk zbatohet akoma. Është një ligj që gjithashtu ka nevojë për disa ndryshime, por dhe si i tillë ai nuk zbatohet. Pra problemi i parë këtu tek ne është se ligjet bëhen, por nuk zbatohen. Problemi i dytë, që lidhet pikërisht me tablon, sepse ne nuk jemi këtu vetëm për të bërë inventar ligje, sepse ne gjithë dimë që në Shqipëri kemi ligje shumë të mira, kemi një inventar ligjesh që na ka zili kushdo, por nga ana tjetër jemi një vend me shumë probleme, me varfëri, me papunësi të madhe. Në rastin e kulturës, ne për shembull, nëse do diskutojmë seriozisht, ne kemi një problem shumë të madh me librin, me leximin. Kemi numrin më të vogël të lexuesve për frymë. Bestsellerit, librat më të shitur në Shqipëri, për fat keq, nuk shkojnë më shumë se 1500 kopje. E kupton, domethënë, është një problem shumë i madh kulturor, për të cilin ministria duhet të nxjerrë disa përfundime. Pse vjen kjo? Sepse kush përgjigjet për këtë? Jemi ministri, apo jo? Prit, kemi një problem shumë të madh për sa i përket gjithë teatrave. Vërtet janë bërë disa investime në teatrin kombëtar, por të mos harrojmë se ka rreth 20 kompani teatrore private, të cilët në kushtet e deformimit të tregut, të monopolizimeve që kanë ndodhur dhe në sektorin kulturor, janë ose të falimentuara ose në prag falimentimit. Pra, e gjithë ajo aurola e privatizimeve, aurola diversifikimit në fushën kulturore, rezulton pjesë me hiq për faktin se
Këto janë Zoti Zogaj, të lutem, fakte. për qenë konkret, unë kam shumë vlerësim. Do ftuar për kusin, lutem, se. Unë kam shumë vlerësim për sa i përket personalitetit tuaj dhe punës madhe që ju keni bërë dhe në Komision e Ligjeve për të miratuar ato ligje. Dhe më vjen keq që dhe në fjalët që ju sapo mbajtët keni disa kundërshtime shumë ndaja për sa i përket dhe ligjit të teatrit. Sepse ligji i ri për teatrin ishte ligji i cili hodhi konceptet dhe atyre kompanive teatrore që ju vlerësoni, të cilat janë shumë herë më mirë se sa para të bërjes së atij ligji. Ky ligj për teatrin ka krijuar në mënyrë shumë direkte decentralizim të madh të institucioneve tona kombëtare, kemi 4 institucione kombëtare. Për sa i përket teatrit dhe një fal të lutem. Më fal. Ne sot në vend, zoti Zogaj. Ne sot në vend. Ju lutem ju jap një informacion, mbase ju nuk e dini këtë informacion. Ministër Kulture, mirë, pohojeni publikisht dhe unë të riqe. A mund ta pohoni se kompanit private teatrore po punojnë, po ecin, Zoti Zogaj, unë ju informoj. Unë ju informoj që sot në vend ne bëjmë 5 javë teatrore në 5 qytete të ndryshme të vendit. Në Elbasan, Korç, Fier, Butrin, Tiranë. Ne bëjmë në këto 5 javë teatrore vinë trupa jo vetëm shqiptare, por dhe tuaja pra aktivitete shumë interesante, të cilat unë do doja që dhe ju të ndiqnin. Ne në vend bëjmë vetëm në vitin e kaluar, nëpërmjet projektit të ri që Ministria inicioi dhe për këtë besoj që dhe ju s'keni asnjë vërejtje që është projekt shumë interesant, vetëm 7 trupa të reja të regjisorëve dhe aktorëve të ri. Ky pra është një nga momentet që dhe kemi punësuar të rinj në teatr dhe kemi vënë zhvillim. Po ashtu, mënyrë shumë ndryshe është mënyra e ligjit të ri, më fal një sekond sepse është momenti që janë implementuar ligjet. Dhe unë them që janë implementuar ka probleme, ka shumë vështirësi, por le të marrim një moment shumë të rëndësishëm. Është momenti 90% të kthimit të biletave për teatrin kombëtar. Është bërë njëjti veprim dhe në qeverisën tuaj dhe në kohën kur unë kam qenë ministër kulture apo Partisë Socialiste ka miratuar këtë ndryshim të 90%. Në kohën kur ju ishit në qeveri, 90% kaloi direkt tek ata të cilët luanin teatr, pra direkt tek vetëm te trupa që luan te teatri, dhe kjo bëri një në mënyrë drastike rënien e nivelit artistik dhe elitar të teatrit kombëtar. Ndërkohë që kur ne bëm 90% vetëm para një viti, kjo qeveri aprovoi, 90% nuk shkon më tani vetëm tek aktori, pra direkt, por kjo 90% shkon 60% tek vetë infrastruktura e teatrit dhe bëre e vërtetisë, 30% të shpërblimi aktorëve dhe 10% i këtij 90% shkon për vendin e shfaqjeve të reja. Pra, është mënyrë tjetër konceptime dhe kjo mënyrë tjetër konceptime vjen nëpërmjet i ligjit që ju nuk e kundërshtoni, por thoni që ka probleme në implementim. Ka probleme në implementim, por kemi mundësinë, ju lutem, zoti Fevziu, juve ja kam thënë, nuk mund të ketë imazh më të keq se sa ajo çfarë ka ofruar teatri kombëtar shqiptar në kohën e qeverisë tuaj. Në një fotografi ta them dhe këtë dhe më falë që e zgjata, një fotografi, ajo çfarë paraqet teatri kombëtar në vitin 97 është një bingo ylli dhe teatri kombëtar në kohë dhe tanksi 97-ës para teatrit. Hajde ta sqarojmë se çfarë është teatri kombëtar sot. I cili jep 140 shfaqje, jep 140 shfaqje në muaj, në vit, shfaqje të cilat fillojnë nga aktorët më të rinj. Ju e keni bllokuar për arsye politike. Nuk ka qenë Violeta Manushi asnjëherë në një artisti që arrin të kam shfaqje në teatrin kombëtar sot vjen nga regjisorët më të rinj, 20-22 vjeç, vetëm 22 vjeç ishte një regjisor i ri i cili dha shfaqje para pak ditësh, deri në aktorët më të vjetër. Shfaqjen në teatrin kombëtar kanë dhënë si përfaqësues eksperimente me ca të ri, unë ti pohoj. Jo, ka qenë të përgëzoj. Jo, faleminderit për përgëzimin. Po, dëgjoj tani. Po nuk është. Po ky është implementimi i ligjit. Jo, nuk e kuptoj. Por të mos folë ligji për trashëgiminë kulturore. Ligji për muzeumin. Dhe trashëgimia, desha të pyes për trashëgiminë kulturore. Mos zbatimi i ligjit. Mos zbatimi. Po ja një minutë jam duke folur. Centralizimi. Tani ka mundësi zoti Zogaj se edhe për respekt, edhe për moshë, edhe për koleg. Tani ne kemi ju po. Një minutë. Unë e kuptoj se në çallë të madh do ishte Partia Demokratike, sikur ju zoti Zogaj një vit e gjysmë përpara mos kishit lënë këtë krah dhe të shkaluar në krahun tjetër. Ky do ishte, jo, unë po them do ishte një hall shumë të madh. Megjithatë, 4 vjet përpara. jo, një vit e gjysmë. Jo, ka 4-5 vjet. Unë jam themelues. Po ju keni qenë ministër i kësaj qeverie dhe nuk besoj i keni qenë nga opozita. Po ke qenë ministër i shtetit. Ke qenë dhe ministër i shtetit. Kam qenë ministër i shtetit për shkak të monopoleve të partisë që keni mbuluar, s'kishte punë. Ju keni mbuluar, keni qenë për shkencën, kulturën dhe akademinë. Po. Unë kam qenë Je plotësisht i pa informuar. Nuk jam i pa informuar, megjithatë lem. Kam qenë për Megjithatë prandaj unë e kuptoj edhe e kuptoj dhe
e kuptoj dhe vështirësinë tuaj dhe vështirësinë. Kemi asnjë vështirësi Neritan, asnjë. Dakor. Absolutisht. Edhe doja thjesht do ta lej fjalën, ti thoja Blendi dhe ju ta dini. Dakor, po të flasim dhe ne prapë do ta merrni fjalën. Pasi nuk e ndiqni. Unë e ndjek shumë mirë. E ndjek shumë mirë dhe këtu. Telespektatorit që nga mos e ka marrë fjalën zoti Zogaj. E ka marrë fjalën, pastaj vazhdoni me kompanitë Zoti Zogaj, lutem, mos prek, mos ndërtuesni debatin. Mos ndërtuesni debatin, lutem. Po. Çështja. Lutem, mos ndërprisni debatin. Nëse flasim, do flasim për politika, politikat linden në parlament. Natyrisht inicimi vjen nga programi i qeverisë, nga një frym që ka një lloj grupimi, dhe unë mendoj që ky grupim politik, pavarësisht se konsiderohet i majt, në fushën e kulturës ka një frymëzim krejtësisht liberal. Edhe këtë duhet ta pranojmë. Kjo duket nga rezultatet, jo nga mënyra se trajtohet një fond ose një kompani teatrale. Pra, rezultatet janë dukshme. Dhe këto 8 vjet vetëm duhet mbyllësh syt, nëse ke qenë intelektual, dhe unë për fat keq jam nga intelektualet e rrallë që jam në çdo shfaqje, në çdo opera, edhe jam kudo. Dhe absolutisht nuk kam parë asnjëri nga, sidomos nga opozita. Pra, nga, them, leadershipi politik. Pra, po them që është një fakt që në sallat e pavarësisht se i qajmë hallin operas dhe teatrit, aty nuk shifen shumë politikanë. As nga pozita, as nga opozita s'ka shumë. Kjo është një fakt. Tani le të flasim nga pozitat edhe të politikanit. Si thash, ka një frymëzim dhe unë po marr një sektor i cili është transmetuar nëpërmjet ligjit një ide ose një frym. Dhe kjo është po marrim monumentet e kulturës, me gjuhë ngritën. Dhe ka një ligj i cili u miratua në parlament. Dhe ligji krijon një hapësirë të madhe për trajtimin e monumenteve të kulturës. Jo vetë tani krijohen dhe edhe iniciativa private për restaurimin e tyre, hiqet monopoli vetëm i institucioneve shtetërore, ka një përpjekje me krijimin e parqeve arkeologjike për të integruar në zhvillimet rajonale, krijohen grupimet e caktuara, është më përparimtar se sa ligji italian, sepse krijon zona krejtësisht të ndaluara në qendrat historike, siç është Gjirokastra, Berati, Durrësi dhe kështu me radhë, pra janë zonat e konsideruara ku nuk bëhet përveç infrastrukturës asnjë punim. Dhe ajo që unë e konsideroj shumë pozitive për të dekurajuar aventurat e ndërtuesve në këto zona, i ngarkon gjithë shpenzimet, ndryshe nga ligji italian, që i përgjysmon ose ja kalon nga era faturon shtetit, ja faturon ndërtuesit. Pra kjo është një gjë që synohet të mbrohet ajo pasuri, Durrësi, Saranda dhe kështu me radhë. Dhe unë mund të them që me brengosin më thellë, Partia Demokratike bëri shmosje dhe ja faturon të shteti. Këto gjëra. Dhe kur nuk arriti dot, braktisi sallën. Dhe ky ligj është miratuar vetëm me votat e majorancës. Dhe unë nuk e di se kush është për një politikë liberale dhe kush nuk është për një politikë liberale. Po marr një shembull. Më jepni përgjigje tani ku është politika e Partisë Demokratike në këtë drejtim dhe çka bër Partia Demokratike për të favorizuar mbrojtjen e këtyre vlerave kulturore dhe... Jo, zoti Tufa. Me Tufën e di që nuk i përgjigjet dot, po unë them përgjigjon ju se... Zoti, shiko, tashi unë do ju kërkoja zotrinjve brenda mirësjelljes të mos më ndërpresin. Po. Dhe doja fillojmë që... Brenda mirësjelljes do t'jeni më konkret. Jo, duhet vetëm shiko. Nëse ju e keni nocionin e mirësjelljes, unë do t'ju tregoj se si është mund t'ju edukoj në distancë. Prandaj, kur ti unë të mësoj kompjuterin, po ti vetëm atë din me bërë, atë e kam mësuar të gjithë, tash s'ke kujt jam son. O zoti Tufa, të lutem, tek trashëgimia kulturore ju thatë që është zi fare. Jo, unë do them gjithë ata që doja t'i them dhe nuk më lat. Po jo, se jemi ka një linjë debati tani, ka një logjikë. Po nuk ka asnjë linjë se më nxorë jashtë linjës. Shkëputu ke trashëgimia kulturore. Të gjitha ka të bëjnë me trashëgimin kulturore dhe me thelbin kulturor. Po. Prandaj, unë desha t'i drejtohem zotit Ceka, që unë e kuptoj shumë mirë nervozizmin tuaj, sepse është neuroza e të konvertuarit i dashur. Neuroza e të konvertuarit. Ç'do të thënë kjo? Neuroza e të konvertuarit është e njeriut që është ka kaluar disa nivele konvertimi dhe unë nuk e kam frikën se zoti Ceka nuk e din se kush është e vërteta apo gënjeshtra.
por e kanë frikën se i ka harruar me kohë këtë nocione. Blendi Fevziu, ju lutem. Prandaj, bëheni pak unë desha Zoti Tufa, lutem, a mund të kthehemi në debat, se tani nuk kemi për analiza dialogun në këtë studio unë kisha o zoti Fevziu. Dialogun nuk isha fare me zotin Ceka, po kryesisht me zotin Blendi Klosi, sepse unë kam ardhur për një shqetësim për të cilin ka 4 vjetë që punoj. Unë ju thash që nuk do t'i përgjigjeni dot, vazhdoni pra hajtë. Unë po ju përgjigjem, ja filluar, atëherë dëgjoni përgjigjen dhe hapi një vesh të mirë. Ju lutem tani mos. Po, mos duhet të kishte më, lutem. Asnjëra palë mos duhet të kishte më. Të lutem tani sa vazhdoj debatin. Ja fillojmë shkurtimisht. Po. Nëse flasim unë dëgjova zotin Klosi për gjithë ata që renditin një para. Të trashëgimia kulturore, se po ndija këtë. Te trashëgimia kulturore ajo rregullohet me anë të legjislacionit. Dhe legjislacioni që na përmendi dhe me aq sheqerosje zoti Klosi sa rrezik në zor diabeti. Ceka këtë po. Përqendrohu edhe një herë aty, po. Është ky. Legjislacioni i këtyre, pra i Ministrisë Kulturës, është i kopjuar nga sajtet që i gjenë me bollëk në internet. Ne kemi dëshmuar në një debat për shumicën e të gjitha ligjeve që keni bërë ju. Por unë kishe marrë tjetër ritëm debatit. Jo, ju lutem mos më ndërprisni tash. Legjislacionin për sportin ne kemi paraqitur në Alsat që e keni të përkthyer nga Lituania. O zoti Tufa, lutem, po ndjekemi lind debatin. Nuk mund vishim përgatitur në debat, po do ndjekësh ritmin që merr debati. Nuk mund të themi te sporti tani, lutem. O zotri, unë ju dëgjova gjysmë ore. Po jo më tani do të dëgjosh se debatin e drejtojun do të dëgjosh mua. Ktheju përgjigje problemit të politikave të trashëgimit kulturore. Tani këtu më përqendro. Më tha çfarë që trashëgimia kulturore është e zezë. Nuk e di, kalojmë pyetje tjetër. Mos e lutem. Jo, mos bëj rrugë. Po. Zoti Tufa, rikthehemi në këtë pikë. Po, lutem mos më ndihni. Po. Për trashëgimin kulturore. Po. Bravo. Zoti Klosi ka zbatuar nenin 55 për agitacion dhe propagandë, duke shkarkuar njërin prej studiusve dhe shkencëtarëve më të njohur në Shqipëri, zotin Karaiskaj. Dhe e ka shkarkuar jashtë të gjitha klauzolave ligjore. 1. Keni shpall vitin... Kjo nuk është pjesë e ligjit, kjo shkarkimi zotit Karaiskaj. Është pjesë nga një socialist. Ju zoti Klosi keni disa kontradiksione midis gjesteve gjoja të hapjes kulturore me rajonin dhe Evropën dhe praktikës përjashtuese në të vërtetë që bëni pikrisht për këtë çështje. Ju flisni për integrimin dhe keni patur rastin ta propozoni, siç e shtroni me të madhe, Këshillin e Ministrave të Kulturës që jeni mbledhur në Kopenhagën. Nuk është pjesë e debatit, se s'është politikë. Është pjesë fare mirë e debatit, sepse është një nga politikat. Duhet rrinë deri në 11 apo mund ta mbyllim çik më shpejt këtë debat. Dhe ju zotri, zotri vetëm ju lutem drejtoni kamerën dhe bëjni publike ankesat ato e Karsi Këshillit, sepse do më pëlqente shumë të përgjigjesh. Edhe unë do të jem korrekt. Nge njerëzit dëgjojnë Këshillin. Këshilli është shumë Po ne jemi te politikat e përgjithshme. Është politike e madhe kulturore. Ju lutem tash mos ndërpresni se unë po flas. Po thuaj vetë. Rasti i kësaj pjesëmarrje edhe unë ju përgëzoj gjithashtu, por ju viktimizuat menjëherë në këtë pjesëmarrje në Kopenhagën, Kosovën. Aty merrte pjesë edhe Malizi, domethënë si me të drejtat plota për firmosin, ndërsa ju nuk e bët veshin të shurdhër vetëm me mos pjesëmarrjen e Kosovës. Vazhdojmë. Ju vazhdimisht keni përdorur një politikë klienteliste në lidhje me periodikët kulturor, me revistat, me ata që prodhojnë dinamikën. Ky nuk është debat për zotin Klosi, është për politikat kulturore të partive. Jo, a ka mund të atëre zoti Fevziu ju bën një pyetje edhe të gjithë të tjerëve. Si mund të bëhet, vjen keq. Si mund të bëhet? Po jo, më jo si jemi për shembull konkret në për si mund të bëhen politika kulturore me atë ministri? Ku sundon nepotizmi dhe klientelizmi. Pra, ajo është Ministri e Kushërinjve. Jo, zoti Ceka. Lutem. O, zoti Tufa, kam si të kthehemi në të lutem temë. Zoti Klosi, se mos të kthehemi. Zoti Tufa, ju lutem. Ju jeni një Ministri Kushërinjsh. Dhe të gjitha
vendimet që i merrni në bazë, ju në institutin kumbaris, dhe çfarë do të flasim atëherë për politika kulturore? Një minutë, vetëm këtë të Kosovës do përgjihesh asim tjetër, po. Po, do doja që në bazë e zotit Zogaj përgjigje për sa i përket trashëgimisë kulturore, sepse ngeli pyetje e pambuluar nga krahu i opozitës. Po. Për sa i përket problemit të unionit, një sekond, të lutem Preç, të lutem. Për sa i përket unionit të Këshillit Ministrave të Evropës Juglindore. Është një nga nismat për cilat unë jam megjithmonë krenar. Ju e përmend disa herë që mënyrën se si unë kam arritur të drejtoj Ministrinë e Kulturës, apo mënyrën se si unë përfundova Ministri i Kulturës. Ju siguroj që vina atë ministri mbas një karrierë shumë gjatë administrat, një karrierë 10 vjeçare, kam drejtuar disa institucione, kam bërë disa reforma dhe kërkesa e kryeministrit Fatosnano ishte që të vija në atë ministri për të mbushur një nga reforma më të rëndësishme që kanë të bëjnë jo vetëm me zhvillimin ekonomik të vendit, por reformat në Ministrinë e Kulturës janë shumë të rëndësishme për cilësinë e jetës, cilën ju nuk e kuptoni dot zotëri. Për sa i përket Këshillit të Ministrave të, më fal, shumë hermetike. Për sa i përket Këshillit të Ministrave të Kulturës të rajonit. Është iniciativë e cila është iniciuar nga Ministria e Kulturës shqiptare, nga unë personalisht prej një viti, ka qenë një përpjekje shumë e rëndësishme dhe është një nga arritjet më të vlerësuara të politikës shqiptare brenda kombëtare dhe ndërkombëtare. Është një politikë e cila arriti për herë të parë të krijonte të vetme strukturë ndërministrore në rajon, janë 9 ministra të cilët firmosen aty, është strukturë e cila është përshëndetur nga gjithë organizmat europian, pasi shpreh në mënyrë të plotë atë çfarë ne kemi bërë, jo vetëm politika të brendshme, por dhe politika për të afruar konsensus në rajon. Është shumë e rëndësishme që nga Shqipëria doli për herë të parë një iniciativë e cila përmbledhe dhe krijoi paqe në shtete të cilat vështirë të jenë bashkëpunuar dhe të kenë firmosur. Ne kemi qenë në Kopenhagen 2 ditë për gjetur mënyrën se si do firmosin Turqia, Greqia dhe shtetet tjera të rajonit. Për sa i përket problemit tuaj, është problemi ngritur në media, për cilën unë kam dhënë sqarimet e dura, për sa i përket problemit të Kosovës. Problemi i Kosovës është në Union, pra në deklaratën përfundimtare të Unionit, Kosovës është lënë status si observer, pasi nuk kemi as unë as ti zoti Tufa që unë përcaktojmë statusin final të Kosovës. Ne jemi ata të cilët ishte Mali Zi që është bashkë me Serbinë një shtet më zotë. Ne jemi ata që bëjmë përpjekje dhe Kosova ka një dritare të posaçme dhe vetëm për Kosovë. Zoti Fevziu ka qenë atë ambient, ka qenë është një dritare krijuar posaçërisht për Kosovë. Ju siguroj zoti Tufa, nuk mund të bëni politika. Për sa i përket problemit të transparencës, zoti Klosi, një pyetje. Për sa i përket problemit të transparencës në ministri, ju siguroj që ata me cilët unë bashkëpunoj. Jam një ministër, jam nga ata ministra cilët vinë në ministri pas një eksperiencë gjatë për administratën publike. Dhe në atë ministri unë nuk kam lëvizur asnjë nga drejtorët, asnjë nga stafi. Për sa i përket kushërimeve, ju siguroj që jeni shumë gabim dhe jeni shumë i keq. Mund t'ja sqarojmë këtë punë. Jashtë emisionit, brenda emisionit Kulture. Regjia jam i nderuar publicitar dhe jam i nderuar që kam në Lutem, regjia, spotin publicitar. Për emri rikthyer përsëri në transmetim të drejtë për drejtë në këtë debat për politikat kulturore të partive, me gjithë keqardhjen për zotin Ceka, i cili është larguar, ndoshta në mënyrë demonstrative, duke dashur për të qenë më i fokusuar në këtë lloj politikash, zoti Zogaj. A do t'i ktheni përgjigje sa i pyetët zotit Ceka, megjithëse kam përshtypjen që nuk do ta dëgjoj dot, duhet jetë rrugës. Karrigës bosh, nuk i kthej përgjigje, por mendoj që ne të vazhdojmë diskutimin. Jo, lidhur me trashëgimimin kulturore që përbën një aspekt shumë të rëndësishëm të politikave, po jo të vetmin, patjetër. Tani edhe zoti Ceka, po kam përshtypjen nga debati spaku, duket që edhe zoti Klosi që kanë një koncept relativisht të ngushtë për sa i përket vetë nocionit të trashëgimisë kulturore, sepse edhe më parë kemi debatuar dhe këta konsiderojnë trashëgimi kulturore disa zbulime arkeologjike që janë bërë që në kohën e komunizmit, ca janë mbajtur mirë, ca s'janë mbajtur mirë, ka një përpjekje për t'i shndruar, siç e tha, në ndonjë park arkeologjik ose për të kombinuar një lloj turizmi kulturor në Shqipëri, i cili është në nivele minimale dhe nuk ka asnjë arsye as për të mburur, aq më tepër për të bërë këtu retorik dhe për të korë dorë trokitje koti, se ta dinë gjithë ta trit këtu, turizm kulturor në Shqipëri s'ka akoma. Do të thënë, kur të ketë, do ju ftojmë gjithëve që të ngrihemi në këmbë dhe të bërarasim. Tani, koncepti i trashëgimisë kulturore është shumë më i gjerë. Dhe ndonjë arritje që është shënuar nëpër vite, ne mund ta pohojmë këtu, pa asnjë problem, por mund të themi që për shembull shumë vlera të trashëgimisë tonë sot janë pak a shumë të hallakatura ndekënde jashtë kujdesit.
Për shembull, mund të flasim për ikonat, për veshjet. Ne kemi vazhdimisht diskutuar për domosdoshmërinë e një muzeu etnografik i cili do të kishte vlera të mëdha apo jo. Edhe për të siguruar dhe për të bërë të vizitueshme gjithë atë pasuri të madhe që ka vendi ynë për sa i përket ikonave, por edhe për figura, sepse prandaj unë them që këta janë të kufizuar në atë mendimin e vjetër për trashëgimi. Trashëgimi kulturore është edhe kujtesa historike që lidhet me gjithë artistët. A ka ndonjë projekt, unë them duhet ketë një projekt, duhet bëjmë një projekt që gjithë rinia ose sot dhe në të ardhmen, të mund të njohë gjithë trashëgimin që lidhet me muzikën, me pikturën, me letërsinë, me autorët që kanë krijuar këto vepra, me autorët e traditës dhe me autorët që kanë vdekur tani sfundi, me botimet e veprave të autorëve të mëdhej. Pra, e gjithë kjo është një koncept shumë më i gjerë i trashëgimisë kulturore, se sa ai që tha Karriga Bosh, se tani Ceka s'është këtu. Po them dhe gjë tjetër që shpesh herë Ministria e Kulturës, jo vetëm kjo që drejton sot zoti Klosi, po dhe ajo që kanë drejtuar më parë para arsit e tij, bile edhe ministrat tjerë, e kanë këtë fushën e trashëgimisë kulturore që lidhet vetëm me disa objekte kryesisht arkeologjike si një salvagjente. Ndërkohë që, nëse ne do diskutojmë këtu, domethënë, kjo është një ministri e cila, domethënë, fokusin më të madh ka pas tek show. Zoti Rama dhe zoti Klosi janë dy ministrat që kanë futur konceptin e showt në kulturën shqiptare, duke i ngarkuar Ministrisë Kulturës, duke i ngarkuar Ministrisë Kulturës detyra që nuk e nderojnë atë si institucion. Dhe vetë zoti Klosi është në shembullin e zotit Rama, por duke e kaluar në cilësi. Dhe e përgëzoj se e ka kaluar Ramën në cilësi, festa e pranverës, që këta ja morën Elbasanit, për nevojat politike të Fatosnanos, një fest pagane 2000 vjeçare, e sollën në Tiranë si Ministri Kulture, duke bërë një gjë të pangjarë në historinë e kulturës botërore. Zoti Klosi, për ty lutem, zoti Zogaj, duke nuk e di atë, mund të them faleminderit për komplimentin? Lejohet në debatë politike? Komplimentin. Jo, do keni nesër probleme me zotin Rama. Jo, i mbyll vetëm me zotin Rama. Zoti Rama ka pas pjesës parë, ju lutem zoti Zogaj. Zoti Rama ka pas kujtuar se vetëm ai e fryn të Lumbacin edhe i bën parakalimit e 1 majit. Ju festën e pranverës e keni organizuar më mirë. Por nuk ka të bëj për mendimin e detyrat e Ministrisë Kulturës. Të lutem, po ju përgjigjem pyetjes parë, nëse zoti Fevziu dhe koha do më lejojë, do e përgjigjem dhe momentin e dytë asaj të aktivitetit Ministrisë Kulturës. Për sa i përket trashëgimisë kulturore. Besoj që jeni informuar zoti Zogaj që viti 2005 është shpallur nga Ministria si viti trashëgimisë kulturore. Dhe kjo jo më kot, por pasi ai ligj për cilin zoti profesor Ceka foli, ne do ta quajmë prapë. Ju mund ta quani. Po. Atë çfarë profesor Ceka foli ka të bëjmë për sa i përket trashëgimisë kulturore për drejt monumenteve. Por ju siguroj që për Ministrinë e Kulturës janë shumë të rëndësishme të dyja momentet, dhe ai trashëgimisë kulturore për sa i përket monumentit, dhe po ashtu dhe ai saj trashëgimisë kulturore të gjallë. Viti kaluar dhe ky vit ka dëshmuar që ne këtë trashëgimi kulturore konceptojmë dhe për sa i përket folkut, muzikës folklorike, festivalit që kemi organizuar vjet për festivalin e Gjirokastrës. Hajde ta diskutojmë nëse do bëjmë, por kam shumë dëshirë që me ju të ngelem në termat teknik pa futur politikë, se si e kemi organizuar ne dhe si e ka pas organizuar Partia Demokratike dhe si e politizoi Partia Demokratike festivalin dhe festivalin e Gjirokastrës, por për ne kanë qenë shumë të rëndësishme të dy aspektet. Por për ne, më tepër se sa kaq, është e rëndësishme që, për sa i përket momenteve të trashëgimisë kulturore, ne mos i shohim ato ashtu, më vjen keq, por siç i shohin studiusët apo profesorët e nderuar si zoti Ceka. Pra ato për ne nuk janë më vende pelegrinazhi për studiusët. Ato për ne bëhen qendra duke i drejtuar turizmit kulturor dhe qendra të riintegrimit, më fal, të lutem ta shpjegoj, të riintegrimit në jetën e qytetarëve. Pas janë ato vlera, të cilat megjithmonë përbëjnë vlerat më të mëdha që ne mund ta afrojmë dhe në kuadër të Këshillit të Ministrave të Kulturës së Realit, pra në familjen pak më shumë se sa Shqipëria.
Dhe kjo si është realizuar? Kjo është realizuar duke çuar shpesh grupe me trinj për të njohur objekte trashëgimisë kulturore, grupe me trinj të cilat jo vetëm të vizitojnë të njohin ato, por grupe me trinj për të ndihmuar dhe të vepruar mbi to, pra kanë bërë punë konkrete në Bylys, në Apolloni, në Shkodër, në Lezhë, në Butrin, në 40 shenjtorët përsëri në Sarandë, grupet e trinjve të cilat janë njohur me to, po ashtu janë zhvilluar aktivitete në këto objekte trashëgimisë kulturore. Dhe këto objekte trashëgimisë kulturore, tani çfarë nuk janë më vetëm sajte, ne kemi krijuar 8 qytete si ai i Butrintit. Kjo pse? Sepse Butrinti nuk është më një vend që vetëm studiohet nga anglezët apo studiuesët shqiptar. Butrinti është një vend i cili thith në mënyrë drastike turizmin e huaj në Shqipëri. Nëse ka turizëm tuaj kulturor, unë jam shumë drejt me atë që çfarë thatë ju, ai është turizmi i cili shkon në Butrind. Turizëm kulturor i mirëfillt. Dhe ne këtë po bëjmë me 8 sajte, 8 qytete arkeologjike në të gjithë vendin. Duke kthyer këto jo vetëm vende ku bëjmë pra pelegrinazh studiuesët, po vende ku bëjmë pelegrinazh turizmit. Ajo çfarë kemi bërë këtë vit shumë e rëndësishme kjo për t'u theksuar, është se kjo nuk mund të arrihet vetëm duke ndihmuar Ministria e Kulturës apo vetëm duke dhënë fonde nga buxheti i shtetit për këto objekte. Për këtë vit, për herë të parë, janë përqendruar 5 ministri në 10 sajte dhe 10 objekte të trashëgimisë kulturore. Pra, investimet Ministrisë së Kulturës, Ministrisë së Punëve Publike dhe Turizmit, Ministrisë së Pushtetit Lokal, Ministrisë së Transportit dhe Ministrisë së Energjetikës. Pra, një sajt arkeologjik tashmë duke bërë dhe qytet arkeologjik, pra nuk do ketë në menaxhimin e saj vetëm studius, por do ketë ambientalist, do ketë persona të turizmit, do ketë përfaqësues të Ministrisë pra të rregullimit territorit dhe të punëve publike. Dhe përqendrimi i investimeve ato na bëjnë ne që të kemi si Butrinti, të kemi edhe 10 sajte. Kjo është prioriteti i qeverisë sonë. Më kthem pak tek problemi i Zoti Klosi. Po, ta mbyllim këto të trashëgimisë kulturore, të lutem se kam një nga pikat më të rëndësishme të Po shoh se zi e keni pas zotin. Po ti mund ta shohësh zi më zërtni, po të lutem le ta marrëm me zotin Zogaj dhe pastaj u drejtojmë dhe juve. Po jo, do më dëgjosh mua tash, do më drejtosh prapë mua. Po po flas me zotria, do të flas për opinion, po s'po flas për ju, të lutem shumë. Po flas për opinionin publik. Po prapë po reciton për mend të zgjedhshëm me arritje. Po janë arritje sepse janë koncepte të reja që ne kemi futur dhe kjo është politikë. Nëse ti s'kan politikë, Këshilli e Ministrave të Kulturës. Prit tash se kemi një kulturore, nëse s'kan politikë me decentralizim reciton një vjersh për mendesh. Problemet të aktiviteteve. Vjersh për mendesh, është vjersh cilën unë kam punuar më zotri. Është vjersh për cilën unë kam derdhur dies ka një vit e gjysmë si punoj. Ditë e natë për këtë punë. Janë arritje dhe suksesat që unë nuk mund të lej pa përmendur. Kemi problem se jemi dy. Për sa i përket më fal, zoti Zogaj. Për sa i përket konceptit tjetër. A duhet ministria se jemi dy këtu? A duhet ministria, ju lutem do të përgjigjem asaj. A duhet ministria të marrë pjesë në për sa i përket organizimit spektakleve dhe organizimit festave masive? Po. Në ato aktivitete. Ajo që quhet kultura show, zoti Zogaj. Kultura show. Për ministrin është shumë e rëndësishme, duke qenë se është një ministri e cila mbulon kulturën, rinin dhe sportet. Për këtë ministri, e cila është një ministri e cila prodhon politika, ka qenë shumë e rëndësishme, të paktën unë flas për periudhën që duam drejtuar, që të organizoj, është një ministri e cila ka detyrën sublime dhe shumë të rëndësishme, që të organizoj aktivitete festive, të organizoj festa popullore, të organizoj momente të cilat sjellin gëzim në jetën e trinjve, në jetën e gjithë qytetarëve. Ne kemi organizuar ditën e verës, e cila ka qenë një moment shumë i rëndësishëm për mua dhe një satisfaksion shumë i madh. Një festë e cila masive, me kosto zero, një të lutem, po bëjmë mbaroj, të lutem, kam dhe 2 fjali dhe e mbyll. Një festë e cila është organizuar me kosto zero, pasi kanë qenë shumë më tepër pjesëmarrje në të artistëve dhe institucioneve shtetërore, të cilat paguhen për këtë punë, por nga vjet si vjet festa e verës pati 2 arritje të mëdha. Arritja e parë ishte që ajo festë u festua me madhështi në Elbasan dhe Tiranë 2 herë më shumë se sa vitin e kaluar, dhe kështu ju siguroj që me të njëjtën madhështi u festua në Durrës, në Fier, në Sarandë, në Korç, në Vlorë, në Shkodër po ashtu. Pra, aktivitet i cili tashmë është bërë aktivitet publik. Është shumë e rëndësishme për një institucion që të prodhojë aktivitete kulturore. Zoti Tufa. Zoti Tufa. Kam një pyetje konkrete. Ju lutem mos duar rrogistim, ju lutem. Pyetja ime është, në rast se opozita shqiptare do vinë pushtet, cilat do të jenë prioritetet tuaja për kulturën? Po. Në mënyrë koncize, po. Unë do të përqendrohem te prioritetet kryesore. Po. Jam koordinator i grupit të kulturës. Bravo, pikërisht për të pyetje, po. Ju garantoj dhe kjo është ajo që për mendimin tim është më e shtrenjtë dhe keq kuptimi i madh që bëhet për kulturën, sepse organizon aktivitete butaforike, siç sapo e dëgjuam, dita e verës, kemi tipologji mbledhjesh komsomolase të tipit studentët e huaj dhe studentët tonë për përmirësimin
u bë mbat një leksion për përmirësimin e imazhit të Shqipërisë jashtë nëpër sajtet dhe internetet ku ato janë. Kjo ka sjell si fenomen kryebashkiakun më të votuar në botë, që është zoti Edi Rama. Nëse po përqendrohemi te prioritetet e opozitës, cilat do të kemi aktivitete që në thelb janë populiste. Pra po prandaj. Kemi aktivitete që në thelb janë populiste ose si të quajmë ndryshe aktivitete efemere që nuk lën asnjë gjurmë. Unë jam kundër kësaj tip poli të kulturës, që është poli kulturës masive, poli kulturës që nuk lë shenja, sepse ne gjendemi aktualisht në një pozicion shumë të vështirë. Kultura shqiptare rrezikohet në valën globaliste të fshirjes së shenjave. Çfarë do bëni ju për ta përmirësuar? Mu përqendro, tek në radhë të parë, ne do ta orientojmë recipientin e kulturës drejt vlerave pak më elitare. Duke bërë reformat në fushën e librit. Të gjithë e dinë që libri ka të vëshën më të lartë në botë vetëm në Shqipëri, ndërkohë që në shumicën dërmuese të kulturave, të shteteve. Po sa ke ulë, ke 20%? Da bëjmë zero. E ke 20%? Zero do ta bëjmë ne, kur të vim. Kurse Mos ndërprisim mbarë se tuva se do të shkëpusni vendim. Ne gjendemi në një rrezik të madh të humbjes së asaj kulture të trashëguar, që kemi një institut etnografie ku të gjitha kostumet popullore, mjetët, instrumentet po i grinë mola. Kemi galerinë e arteve, që është një gjendje, si mos më keq, gjithashtu ku fondi i pikturave dhe i veprave të tjerë nuk krijon dot një tërësi, sepse rrin i pa krijuar një tërësi. Gjithashtu, kemi në plan të parë konceptin që e fusim ne, dhe unë e shoh që me shpejtësi po kopjohet qysh nga botimi në Kuvendin e Partisë Demokratike të turizmit kulturor, një koncept dhe një qasje strategjike e parashikuar me masterplane dhe e cila do të sjellë për herë të parë turistin specifik në botë. Turistin e huaj do ta sjellë në Shqipëri, jo duke u bazuar deri më sot në bukuritë natyrore të Shqipërisë, që në këtë gjendje nuk i afrohet kush, por duke afruar nëpërmjet një koordinimi të kulturës shqiptare, kryesisht folkut, kostumografisë, që t'i ofrojmë këtij turisti specifik atë çka ka të veçantë Shqipëria. Gjë që nuk është bërë kurrë më parë. Kemi në radhë të parë, dhe që është mangësia kryesore gjatë gjithë këtij 10 vjeçari, unitetin dhe shkrirjen e kulturës shqiptare sipas parimit një gjuhë dhe një kulturë. Ne jemi një gjuhë dhe një kulturë dhe funksionojmë veçmas të gjitha zhvillimet kulturore në Maqedoni, Kosovë dhe Shqipëri janë të çorganizuara dhe ne nuk kemi fare idenë se çfarë kulture prodhohet në Maqedoni, çfarë kulture bëhet në Kosovë dhe çfarë në Shqipëri. Ju e dini shumë mirë që nuk i gjeni dot njëherë as librat, as periodikët, as gazetat e Kosovës, ne funksionojmë si dy shtete ndryshe. Dhe zoti Klosi përpara se sa të ndërmerr të hapa për integrimin rajonal dhe europian, duhet të bënte përpjekje për shkrirjen dhe unifikimin e kësaj kulture, se pa integritet dhe integrim të brendshëm ne nuk mund të shfaqemi. Si do bëhet kjo, zoti Tufa? Kjo do bëhet kur Tirana, duke patur prioritetin si shtet am, si kulturë, si qendër me fuqishme kulturore, Tirana, nuk dua me këtë, domethënë të ul vlerat e pjesëve të tjera kulturore të Shqipërisë, të krijojë një koordinim të dendur, të krijojë një dinamik kulturore, domethënë në të ashtu quajtur kryeqendra Tiranë, Tetov, Prizren, Prishtinë. Pikërisht, po këto natyrisht që do të ketë plane të përcaktuara me partnerët tanë kulturor në këto pjesë kulturore. Gjë që nuk është bërë. E parë, tjetra me shumë rëndësi është që ne të ofrojmë vërtet ato vlera përballë botës perëndimore, dhe të cilat zoti Klosi i ka injoruar me rastet e fundit, pra i ka injoruar totalisht. Marrim këtu rastin kryesor. Pas Unionit të Ministrave të Kulturës Ballkanik të bërë në Kopenhagen, dhe këtu mund desha të dalë qysh në fillim,
kemi një veprim krejtësisht të përkundërt nga zoti Klosi. Ju e dini që Ballkani kanë shtytur shpesh Nobeli i Ballkanit. E pati fituar çmimin vitin e kaluar shkrimtari Fatos Kongoli dhe në takonte neve ishte nder i madh që të organizonim këtë ceremoni. Po, juve jeni të zënë me zgjedhjet, zoti Klosi, dhe keni shtyrë shtator dhe i keni fyer. Zoti Klosi, ju keni fyer personalitetet. Unë organizoj atë ti ma quan mua keq. Unë ta kisha bërë zotri më dëgjoj se unë po flas. Fushat. O zoti Blendi, tash. Më fal, po keni drejt, dakor. Ju keni fyer me këtë neglizhim, me këtë refuzim, me këtë shtyrje, ju keni fyer personalitetet kulturore më të mëdha që ka Ballkani, dhe kjo është një turp. Personalisht unë ndjej fyrje. Një, e dyta, artisti me famë ndërkombëtare, një ndër piktorët më të mirë që kemi sot, që ka kultura shqiptare në tërësisë, nuk i ndaj me kufi, Sislej Gjafa, ju e dini shumë mirë që pati përfaqësoi pavionin shqiptar në Bienalen e Venecias. Është drejtuar tek ju, zoti Klosi, Andi te Pelena, për që ne të kishim mundësi ta financonin raste konkrete, sepse ai është aktiviteti absolutisht më i rëndësishëm i gjatë gjithë 15 vjeçarit. Me raste konkrete, se po tym raste konkrete do fillojmë. Do të flasim në stimulimet në Partive. Zoti Fevziu, ai është një artist simbol dhe aktiviteti më i rëndësishëm, absolutisht e theksoj për herë të parë ne marrim pjesë në këtë bienale dhe ne e braktisëm, madje nuk çuam asnjë përfaqësues të ministrisë atje, nuk çuam asnjë përfaqësues të ambasadave atje, dhe ai e ka përballuar me shpenzimet vetjake. Do bëjmë unë pjesë e debatit pastaj, të lutem. Po ky është artistët e mëdhenj bots nuk lëvizin me Ministrinë e Kulturës vende tyre mbrapa, s'ka lidhje kjo. Zoti Klosi tjetër, zoti Klosi nuk ka respekt për artistët shqiptar dhe u bët pal ambasadave të huaja për fyrjen dhe poshtrimin e artistëve shqiptar. Juve ju është kërkuar zoti Klosi. Ndërprit se do ta mbyll debatin po vazhduam promocionin. Unë po e mbyll me kaq. Do ta mbyll Zoti debatin po vazhdoj Klosi, kështu. juve ju është kërkuar notë verbale. O zotri, po të lutem shumë, lëre artistët ka marrëdhënie unë shumë mirë. Po, zoti Zogaj diçka po. Jo, unë do ta mbaroj këtë së shumë e rëndësishme dhe shumë principiale. Nëse ju nuk e kuptoni më vjen keq për juve. Po nuk merr me notat verbale tani zoti Tufa mbien keq. Nuk merr me notat verbale tani të ministrisë. Po, sepse ne Po nuk është te niveli debatit tani ç'pun ka njëri po. Jeni Ministri Kulturës, zoti Blendi. Po ç'pun ka nota verbale Ministrisë Kulturës është, lutem. Po, zotri e din se çfarë ishte kjo ti? Po të lutem tani se po flasim politikat përgjithësi tani për notat verbale. Po ne unë po flas pikërisht për politika dhe kjo është një gjë shumë principiale. Zoti Blendi, nëse ju s'doni ta kuptoni, atëherë ka marrë fund ky debat. Zoti Zogaj. Zoti Zogaj. Tash ne kemi një program tonin, domethënë kemi një vizion tonin për zhvillimin e kulturës, i cili është një vizion liberal-demokrat në thelb. Ne në thelb synojmë që të rregullojmë tregjet edhe në kulturë, sepse ka nevojë që të rregullohen tregjet janë deformuara edhe në kulturë sikudo. Dhe prandaj ne do ndërhyjmë në amendimin e ligjit për teatrin, po flasim në rastin konkret, me qëllim që nga një anë të ruajmë teatrin kombëtar, teatrin e operës si vlera të veçanta, por nga ana tjetër të krijojmë mundësinë që kompanitë teatrore private dhe gjithë private, domethënë në Shqipëri, të mund të konkurrojnë, të mund të fitojnë duke ruajtur dhe copyrightin e tyre, duke kriju mundësi që të ulëzojnë që sot jemi në situatë problematike. Së dyti, unë mendoj që duhet të bijmë dakord që gjithë që Shqipëria do të ndërtojë një politikë kulturore që i përgjigjet dhe proceseve globalizuese që rrezikojnë vendet e vogla, duke u përqendruar tek fjala, tek gjuha e shkruar, që është libri, dhe tek gjuha e folur, që është teatri, dhe lidhur me këto të trashëgimia kulturore. Unë mendoj se duhet të ndërtojmë një politikë krejt tre për librin, sepse është një situatë më të vërtet katastrofike. Ka rënë shija pasionit lexuarit, ne po bëhemi një popull që s'lexojmë dhe dua ta them publikisht që është më keq se sa të mos lahemi. Të mos lexojmë është më keq se sa të mos lahemi, duhet ta dimë gjithë. Atëherë këtu sigurisht është çështja e lexuarit, është çështja e traditës së çdo familje, por Ministria e Kulturës ka mundësit për të ndërtuar një politikë që nis që nga kostoja e librit, që nga mënyrat e reja të shpërndarjes, që nga edukimi i leximit duke bashkëpunuar me shkollën me Ministrinë e Kulturës, që nga krijimi i qendrave të librit. Dhe lidhur po me këtë, unë mendoj se duhet të zgjerojmë konceptin ton për sa i përket
trashëgimnisë kulturore duke dal nga vizioni ngushtë i monumenteve kulturës që ishin. Së fundi, unë kam këtë mendim që duhet të bëjmë përpjekje maksimale dhe ne zotojmë për këte, që të rrisim dhe fondin për kulturë. Dhe në ka ardhur duke u ngritur e pranojmë, por ka ardhur duke u ngritur sepse vetë rritet buxheti shtetit vetë. Por jo se ka një vëmendje. Ullur më burri dhe, unë e kam këtu të tjera. Në shifra relative, jo në përqindje. Është 0.4, është 0.5. Ka ardhur duke ullur. Më i madhi ka qenë kuota, shiko, kuota më e lartë ka qenë në vitin 2003. Ju keni ato të dhëna, po ne kemi të dhënat tregues të monitorimit të kulturës, prandaj nuk është mirë që të gënjejmë domethënë kaq hapur. Po. I kemi të dhënat të gjitha. Padyshim dhe rritja, domethënë në shifra, në përqindje ka ardhur duke ulur, jam dakord, por meqense rritet buxheti, domethënë në shifra, në fonde, domethënë ka një rritje relative. Zoti Fevziu, ju ta studionin gjatë kohës që unë do komentoj. Ta studioj, ktheni përgjigje. Mendoj që do duhet shprehem për prioritetet, për politikat e reja të ministrisë apo përgjigje për zotrinë? Pra, që ta me që t'ja përgjigje, dhe thënë, një politikë krejtësisht e re, dhe me thënë, qoftë edhe për librin, për teatrin, për monumentet e kulturës, është e mundur duke u nisur nga koncepti që në qendër të reformave, dhe me thënë, se kjo është dallimi që kemi ne, është vetë individi, është krijuesi në rastin konkret. Në qoftë se ne mburremi, dhe me thënë, me një politikë kulturore që nuk e lejon artistin shqiptar të talentuar, që të bëj pushime me fëmijën e vet, apo me burrin e vet, apo me dashurin e vet, në një nga resortet më normale turistike, i gjithë debati pastaj për reforma kulturore është krejt pa sens. Zoti Fevziu, vetëm është sa më po mbledh pas. E fundit. Po. Kjo është e fundit. Po. Atëherë zoti Fevziu, unë do doja të shpreha konsiderat për vlerësimet e zotit Zogaj, duke siguruar atë që pikpamjet që ai shprehu ne si mazhorancë e ardhshme do t'i marrim parasysh dhe zoti Zogaj do të jetë pjesë e këtyre politikave. Por, përsa e përket atyre çfarë zoti Zogaj tha, janë gjitha politika për cilat ministria ka punuar dhe ka realizuar. Le t'i marrim radhë nëse kam kohë, ose nëse ju doni, unë të kaloj tek ato çfarë ne kemi paraqitur. Përsa e përket politikës për librin, ne kemi bërë ligjin e librit, i cili ka kaluar është në proces miratimi qeveritar, ligji i cili është bërë jo si produkt i Ministrisë Kulturës, jo i kopjuar si zotit Tufa, por gjitha ligjet që ne kemi bërë natyrisht mund të ngjahet me ligjin sloven apo ligjet e tjera, pas janë ligjet të cilat janë bërë në kuadër të plotë dhe përputhje me direktivat e Bashkimit Evropian. Duhet ta kuptoni që ligjet nuk bëhen më dhe vetëm bëhen nga realiteti shqiptar. Certifikohet. Nuk ju ndor preva, të lutem. Jo, nuk ju ndor preva. Dhe ligjin e sporteve pa ashtu, dhe ligji i sporteve. Nuk e pata për librin. Është një ligj i sport. Pra çdo ligj që pra atë kishin lituanes ligjin e sporteve se e dham. Dakord, mos zotri, është ligj i cili është në përputhje me direktivat e Bashkimit Evropian. Pa ishte kalë zotri. Po të lutem dalim te telesportet dhe diskutojmë së bashku për ligjin për sportet. Përsa e përket atyre çfarë ne do të vazhdojmë të realizojmë. Dhe këto e kemi bërë mbase është një ndryshim, por është esencial ky në ato debatet që edhe kopi do të realizohen. Nuk arritën që të bënë një program për kulturën, duke mos shkruar asgjë përsa e përket kulturës, gjithë programet e tyre. Ne në ditët kongresuale patëm një aktivitet ku kryeministri shqiptar në emër të mazhorancës socialiste paraqiti prioritetet tona dhe strategjinë tonë, e cila është kudo e botuar përsa e përket kulturës. Dhe kjo në këtë aktivitet kishte një prezencë maksimale të gjithë artistëve të zhanreve dhe sportistëve të kategorive të ndryshme, duke treguar atë konsensus madh që ne kemi arritur sidomos në kohët e fundit me gjithë komunitetin artistik, por unë doja të ndalesh në ato çfarë ne kemi prioritete përsa e përket programit tonë qeveritar për vitin. Po, përsa e përket të lutem Preç, unë nuk të ndërpreva të dëgjova me shumë vëmendje dhe i marr në konsiderat pasi përsa e përket kulturës, siç e thash në fillim, është shumë e vështirë që të gjesh diferencat ndaja ndërmjet krave politik për prioritetet që ajo ka. Mënyra se si afrohesh këtyre prioriteteve është krejtësisht e ndryshme në pikpamjet, paktën duke krahasuar politikat që ka ndjekur qeverisja demokratike në 5 vjet e saj pushtet dhe qeverisja janë në këto 8 vjet pushtet. Përsa e përket prioriteteve tona, ato të konsistojnë në masivizim të artit, kulturës dhe sportit në vendin tonë. Kjo do të realizohet nëpërmjet trefishimit të fondeve publike në kulturë, art dhe sport, nëpërmjet dyfishimit të sipërfaqeve dhe terreneve sportive, rehabilitimi plot infrastrukturës kulturore sportive në gjithë vendet. Mos u përqendron gjitha, përqendron vetëm një masivizim. Lehtësira fiskale, lehtësira, një sekond, të lutem Preç. Ne kemi bërë ligjin për sportin, pa ashtu kemi kaluar në qeveri dhe një nga draft ligjet, përsa ju e dini paketën fiskale të përgatitur,
një nga ligjet të miratuar me konsensus dhe të faktorit ndërkombëtar, i cili jep konsensus për ligjet ekonomike, është heqja të TVSH-s për librin. 2. Vazhdojmë për Jo, kjo nuk është të 2, kjo tek e para. E dyta hyn te reformë për cilësinë në art dhe kulturë. Dhe kjo do të konsistojë në mbrojtjen e drejtës së autorit dhe të krijuesve të vendit, rehabilitimin me fonde publike të aktiviteteve të cilat kanë për vlera emancipuese dhe kulturore të aktivitetet tona. Dhe treta, pa gjë rëndësishme në programin tonë elektoral, është rritja e imazhit të Shqipërisë. Kjo do të realizohet nëpërmjet ngritjes së institucioneve të kulturës shqiptare në kryeqytetet kryesore ku ka ambient shqiptar. Zgjerimin e hapësirave të lëvizjes së lirë. Si detajot gjitha. Edhe 2 kanë fësi. Rritjen e politikave për lëvizjen e lirë të artistëve dhe krijuesve, pasi them që ngelemi fanatik parimit që ne mbështesim artën dhe ato e bëjnë artistët dhe krijuesët, një nga cilët zoti Tufa është i mbështetur nga Ministria e Kulturës dhe Sportit, dhe e treta, institucionalizimi i kulturës shqiptare në institucionalizimi i kulturës shqiptare, sidomos në rajon, duke ngritur dhe duke vlerësuar për aktivitetet bashkëpunore. Për sa i përket personit tim, të cilët ju e komentuat, a kam qenë suksesshëm apo jo? Nga Ministria e Kulturës të keni dhënë mbështetje dhe kam duke komentuar për sa i përket personit tim si ministri i kulturës, a kam qenë suksesshëm apo jo? Kam qenë apo jo personi i cili ka vlerësuar besimin e kryeministrit Nano, i cili më ka bërë mua ministri i kulturës dhe parlamenti më ka votuar. Unë do doja tisha shumë i krenar për ato çfarë kam arritur dhe për ato çfarë kam arritur. Dhe këto janë 3 gjëra të cilat unë nuk mund t'i neglizhoj. Përmbushjen e paketës ligjore. Të lutem zotëri, Fevzi. Përmbushjen e paketës ligjore për gjithë çfarë ne kishim premtuar. Realizimin e Këshillit të Ministrave të Kulturës së rajonit dhe e treta pa gjë rëndësishme është teatri i ri i cili do të realizohet në piramida. Kjo është ajo çfarë ne bëjmë. Hapësira 3 akt për krijuesët, mbështetje me fonde dhe legjislacioni i cili mbron krijimin dhe krijuesit tanë. I dëgjuam prioritetet që parashtroi këtu ministri Klosi. Ju lutem. Që të kuptohet nga gjithë janë prioritetet tipike të një qeverie të majtë, domethënë që bazohet, fokusohet në radhë parë tek masivizimi. Do dëgjonim diçka, domethënë me peshë për sa i përket cilësisë, sepse e thash në fillim, në thelb çdo reformë kulturore në një vend si Shqipëria dhe kudo, nëse nuk kanë fokus individin, është një reformë sterile. Prandaj nofta më mirë do ishte domethënë që ne diskutonim, po tani debati po mbaron. A jemi në gjendje ne që të rrisim shpërblimet për talentet, sepse nuk janë gjithë një lloj. Dhe nëse ne nuk stimulojmë cilësinë, nuk kemi gjë mbi dhe e fundit ne kemi gjithashtu në projektin ton bashkë me zotin Agron mund ta thotë edhe një rregullim krejt të ri të ligjeve për sponsorizimin, sepse nuk është funksional. Dhe bashkë me buxhetin e shtetit ekzistojnë mundësi të mëdha që të marrë pjesë dhe sektori privat në financimin e kulturës, por ligji për sponsorizimin sot është jo funksional, është evaziv dhe si i tillë nuk ka dhënë kontribut. Zoti Tufa, vetëm se po. Zoti Blendi, ju thatë që do ndihmoni lëvizjen e lirë të artistëve dhe plot gjëra të tjera të kësaj natyre. Ju sapo keni penguar këto ditë pjesëmarrjen e njërit prej poetëve më të mirë që ka Shqipëria sot në festivalin e Firenës. Ju kanë sjell. Kush është ky valla? Linja nuk jam viza zotri. Nuk jam institucion që paraqes viza dhe unë po sot kam ju jeni bërë pal ambasadës italiane për të diskriminuar dinjitetin e krijuesve tanë. Dhe kanë ardhur tek ju për të kërkuar notë zyrtare. Jo, do ta sqaroj për gjithë teleshikuesit sepse të lutem më jep emrin që mos ngelet pishman. Dhe firmos, ky nuk është politikë kulturore më. O zotri, lutem më jep emrin që mos ngelet pishman. Mos u hynin detaje. O zotri, ne sapo thash që ne do të ndihmojmë lëvizjen e lirë të artistëve. Ta shpjegoj me politika, jo me duke firmos i not verbale. Po, është e vërtet kjo. Më lutem jepni emrin e personit. Po jo mos e nuk merrem me personin. Ambasada italiane ka kërkuar patjetër një konfirmim që poeti Arjan Leka
të marrë dëshmi nga instituti italian. Unë kam drejtori institucionet. Pastaj e ka quar jeti not verbale. Dhe ju zotri keni refuzuar. Këtu nuk është debat për Zoti Fevziu, kam një gjë, nuk është personale. As firmoset, as Nuk kam asgjë personale. Jo, të lutem. Nuk është personale, të lutem. Sigla e mbylljes do rishihemi të hënën në orën 22 në një debat për zonën 8 dhe 8 Gjirokastër, ku marrin pjesë 2 nga emrat e njohur politikës shqiptare, Magbule Çeçe e PS-s dhe Gent Sëruli i PD-s.